aquí. Non so dove trovarti, ma sento la voce che del vento parla di te. Quest'anima senza cuore aspetta te. Italia, një performancë që e griti ka Adi Krasën në fund të këngë. E kemi fituesin e këtij edicioni. Emocionuese. Emocionuese. Faleminderit për shpirtin tënd që vjen tek shpirti jon. Edhe na trondit zemrat me vibracionet aty rekordave. Faleminderit. Si u ndjeve, Elajda? Wow. Nëse konkurrentët e këtij X Factor kanë po aq emocione sa kam unë, sa gjysma. Më beso që i bëj urimet më të mëdhaja dhe komplimentet që këndojnë ashtu si këndojnë, sepse qënka me dërtejtë s'ken emocionuese. Të rikthehem 10 vite pas në kohë, më bëri të ndihem fëmi. Sa herë këndoj këtë këngë, kishte vite pa kënduar, ndihem fëmi, ndihem si atëherë, kur mu hapën dyert e një rrugë të mrekullueshme, ku njoha njerëz të mrekullueshëm si Koçante, i cili më ka marrë me vete dhe më ka dhënë fatin më të madh të jetës. Të jem një soliste në Notre Dame de Paris, të njoh Karan, Pelun, emra të mëdhej të muzikës botërore. Dhe jam sot këtu me ju, shumë emocionuar, ndihem shumë e vogël dhe shumë mirënjohëse. Faleminderit familjes time dhe njerëzve të mi të dashur. Shiko, mua më kujtohet se çfarë emocioni e si na ka shkitur në një pik loti të gjithë në sy kur mbas performancave të tua në Voice of Italy ti thoje vetëm një fjalë në shqip. Faleminderit. Dhe ishte një faleminderit shumë i urt, modest, po ai vinte tek ne mbrinte, më i fuqishëm se zëri yt. Edhe mu rikthye gjithë ajo histori fantastike suksesi, valixhe jote ëndrave ti, shembulli dhe modeli një vajze që niset me një valixhe ëndrash dhe me një portofol me pak para në xhep, shkon në Itali dhe rrëmben dhe pushton një shtet të tërë. Thotë të çizme do ta vesh, më shkon më shumë mua se kujdo tjetër, edhe tregon që me talent mund të mbrish gjëra. Talenti është bileta e vërtetë e suksesit. Kështu që kush e ka, lum kush e ka talentin. Faleminderit shumë që ke pranuar të bashkohesh skuadrës produksionit. Faleminderit Elajda Danit.